Tani ty Eltonia i bindur që të duket vetja shumë i zgjuar kur bën këtë lloj komenti ofendues dhe gajasesh. Por mua, sinqerisht, sa më shumë kalojnë vitet, aq më pak i zgjuar më duket vetja. Kështu që nuk po të them çfarë mendoj unë për komentin tënd dhe për hyrjen e Shqipërisë në BE, por po të pyes ty. Po BE-n do ta kishte Zili Vallë Nastradini sipas teje, me që do të na fuz në gjirin e saj sa më parë. E ke dëgjuar ti BE-n kur thotë duam të mbyllim negociatat me Shqipërinë brenda 2027-s? Apo dhe kjo të bën për qeshur ty, me që sipas teje ne s'kemi drita. Faleminderit gjithsesi për atë gigantin, se një të vërtet vogël e ka edhe kjo, jo thjesht nga që un jam i gjatë, por nga që e kam kaq të madh durimin sa merrem edhe me komente si tuat, duke mos harruar se sado i zhytur të jetë në kënet dikush që bën këto komente, është detyra ime ta respektoj si qytetar i këtij vendi gjithsesi. Sounds echo, does it lessen your affection? No. Jo, Vladimir, unë nuk kam 12 vjet që premtoj, po kam 11 vjet e 6 muaj që bëj ato që them dhe them ato që bëj. Se po t'isha si bufi, edhe Shqipëria do ishte si e bufit. Një vend që se merrte askush seriozisht, një vend i zhytur në borxhe dhe në kriminalitet, me mbi 100 e kusur vrasje në vit, me qytetet rënuara nga harresa, dhe me i turizëm që mbaj gjallë vetëm nga patriotizmi i shqiptarëve në Kosovë dhe në Maqedoni. Po sot vetëm kush nuk do të shoh nuk sheh. Dhe s'ka më të verbër se ai që i ka syt, por refuzon të shikoj. Apo më shurt se ai që i ka veshët, por nuk do që të dëgjoj. E kuptoj ironin tënde, por duke qenë se punët e mëdha nuk bëhen sa hapen mbyt syt, siç bëhen komentet e kota, duhet të bësh edhe ca durim drejqje e mori, se Marina Vlorë dhe Marina Durrës janë të dyja në kantier. Po deshe mund edhe të shkosh ti shohësh vetë dhe të kuptosh se çfarë pune kolosare është bërë e po vazhdon të bëhet në dy hapësira rënoja shoqëmyresh deri tje. Ndërsa për stadiumin e Vlorës është detajuar projekti që do rifitues nga konkursi dhe do shpahet dhe mos është shpallur gara për partnerin privat që do marrë përsipër ndërtimin me të njëjtën formulë si për stadiumin ton kombëtar. Kështu që i dashur Adi, unë them atë që bëj dhe bëj atë që them. Dhe nëse në ndonjë rast edhe vënoj, kjo jo për shkakun tim, se nuk i lë kur mangu diçka punës. Por i sigurt gjithsesi se vënoj